Hapja e gurores tek shkalla e Tujanit rrezikoi të shëm një nga urat e rrugës së Arbrit. Disa masive të mëdha shkëmbore përfunduan në rrugë, teksa po punohej në guroren që ndodhet në shpatin e malit. Pas ditën e sëntes, rruga u bllokua për rreth 3 orë si pasojë e gurëve të rëna në të. 10 automjete qëndruan në pritje derisa u bë mundur që aksi të hapej me një sens lëvizje. Situata ka vijuar e tillë gjatë gjithë natës së mbrëmshme dhe ditës së sotme, ku po vijon puna për largimin e inerteve të rëna mbi asfalt. Ndërsa masakra mjedisore ndodh vetëm pak kilometra të gjitha instancave të larta shtetërore e vendore, nuk ka asnjë reagim. Drejtuesit e mjeteve thonë se ndjehen të rrezikuar teksa lëvizin në këtë rrugë. Po, edhe kjo guroria dje obo veri, më thonë, po plet trafik. Ajt na rujt zotë, se kur kalojt makinat, më shkoj pët guri, dhjet bim shmejnë. Me frikë është për të kalu, me të ndërë dhe më usham në një gjohat e lartë. Aje, po, sopash. Po, orë ka shumë, po shumë kapim, si kalujt mali, honë nërdo, më usham mali po është. Ka po shumë kapim. Aty, më shef të shkrep e lartë, që mund të bim nga anë natyrës, ta kërmësht i vetë. Isha më në Tiranë se isha të bëtë se analiza, rruga shumë e frikshme, shumë e të mershme, por a i shkam bi njërë që të të bëhet. A jo film që e ka bëhet, a ka menu, apo nuk do të kalu i vetë ande. Kimi ne 4 orë më ramë aty, pastaj dhe sot ku shku, mi ishte rruga të merë, të merë. A shumë e frikshme. Spaku duhet në dërhin një sahate ma para ose një ure ma para për jetë në njërzve. Se shemet mali dhe në bim bikryje, ajo e ka shem malin, kur si e zoti, ta bëjsh atë rrugë për sendërhin. Një tjetër gurore e kësaj kompanije që po shkakton masakër mjedisore, është edhe ajo në fshatin Klos Katund vetëm pak metra larg urës së Vashës. Ende nuk dihet nëse kjo kompani paguan detyrime financiare ndaj shtetit dhe ndaj qeverisjes vendore në Klosë.